këtu në kryeqytetin e Republikës së Kosovës për të shpëndar në gjithë vend dhe të gjithë qytetarët mesazhin ton politik. Se Kosova jonë është shenjë për ne, se liria është vetë jeta jonë, se vendi ynë ka nevojë për zhvillim dhe fuqizim dhe ne, bitë tu, nuk në ndalimi asnjëherë pa arritur këtë qëllim. Partia Demokratike e Kosovës po të shmon edhe njerë, si gjithmonë, se është forca e parë, e gatshme dhe me vizion të qartë për të prirë sfidave që kemi për parë. Kemi forca e ndryshimi, ne u përgjigjemi me së miri kërkesave të qytetarëve dhe kohës. Ne kemi ofertën më të mirë politike për qytetarët. Ne jemi gjithmonë me qytetarët dhe gjithmonë për qytetarët. Ne jemi Partia Demokratike e Kosovës që ndryshon vetën dhe ndryshon vendin. Ne jemi Partia Demokratike e Kosovës që e bëjmë shtetin, e mbrojmë shtetin dhe e garantojmë të ardhmen e tij. Por që e ndryshim të është njeriu ynë, është njeriu i Kosovës që po arrin suksese në gjithë botën, sot këto suksese i kërkon edhe vendi, shteti, vetë, kombi ynë. E kush më ta bëj këtë të mirë, se sa ata që ndryshuan vatin e kombit. Kush më ta bëj këtë të mirë, se sa ju, Partia e Shërimit, Sakrificës, Renaris, Transformimit dhe Shëtërtimit, Partia Demokratike e Kosovës. Komuna që po të revizojnë jetën tonë, komuna në shërbim për demokracisë dhe inovacionit, në shërbim për iniciatives ekonomike të punëtorëve dhe produsve, në shërbim për përmerëve të ndryshëm të Kosovës, komuna me shansë për përderinë e Kosovës në ndërparësi, sport e kultur, komuna që përriqen nga gra, komuna që garantonë, siguri dhe cilësinë e autoturin për nëzënsi, qëtë dhe shkolla me standartet e lartë për endimore, kursa për të gjithë studentë me nuk pesatare në bjitë. Zero, zero taksa në komunale për të nëmasë, to publike falas për produsi, trajnime të valëzushme për përqinë punëtore, praktik me pagesë për të sapotit përmurit dhe bon posibi për supermarketin e ri. Kjo është vizioni ynë dhe ne e mbajmë fjalë. Por gjithë Kosovën dhe kjo forcë ndryshimeve do të dalë fituese pas rezervave. Ju e dini pse kemi arritur ta ndryshojmë Kosovën, pse ne jemi forcë ndryshimeve. Sepse ne kemi arritur ta reformojmë veten. Ne kemi arritur ta ndryshojmë veten dhe me këto ndryshime kemi ndryshuar edhe vendin tonë. Atër kur është dashur që të flasim me push, kemi folë me push. Prishtina do të lëvizë më shpesë në njëtë për para. Sepse ne jemi forcë ndryshimit dhe këtë ndryshim po vijë edhe në Prishtin. Unë këtu pash kryetar të sukseshëm, si që të Idrizi, ose Skopoli, e shumë e shumë të tërë. Dhe jam i bindur që gjithë ka shumë që ka të flasim për sukseset komunat e tyre.
Edhe ne do ta kemi këtë knaci që pas 4 viteve të flasim për sukseset tona, për sukseset në komunën e Prishtinës. Këto 4 vite do të punojmë që ta ndryshojmë edhe ne Prishtinën. Që Prishtinën ta bëjmë të shpejtë, të sigurt, të ngrohtë, që Prishtina jonë të jetë destinacion dhe jo tranzit. Andaj, në fund dhe jo një rënjë e si përqirë, të juroj mirë se ardhe në destinacionin e gjithë shqiptarëve, të juroj të forën që të napret në forën e Prishtinë të partijë dhe demokratike. Urime në Prishtinë! Njërës të cilët e drejtojnë për në kërë, jave është e parë, jave është e dy, jave është e tre, e dhejnë të reshtë i fundit, kemi qenë forës e ndryshimit, jo vëtëm 2007, nuk jemi forës e ndryshimit në 2017, kemi qenë forës e ndryshimit 2007, kemi qenë forës e ndryshimit 2007, kemi qenë forës e ndryshimit 2007. Qa përdo të themë që i ndryshimi jonë, ka qenë i ndryshimi në ndryshimeve të temë. Ashtë e tonë, ashtë e gjahë në tonë, ashtë e atërën tonë ndryshimi si partijë politike dhe 2017 jemi në ndryshimi.